Rufete Washingtonit nga Sepiala. Kushdo që mund ta mendonte më parë, do të quhej marr ose një ndërrues dashakeq ndaj njeriu më të fuqishëm politik në vend për 3 dekada rrallësi. Por jo që një rufe vjen nga Washingtoni me shkarkesë në Tiranë për të kuptuar më shumë se sa ofron një akt. Ish presidenti dhe ish kryeministri Sali Berisha u shpall non grata nga SBA, i dyshuar për korrupsion madhor dhe minues i proceseve demokratike. Disa nuk janë në gjendje ende ta besojnë se kjo ndodhi. Të tjerë që Berishën e kanë pasur gjithnjë kundërshtar, po festojnë. Por kampanat nuk mund të pushojnë vetëm një lëkundje elitari. Ato lajmërojnë të tjerë individ të fuqishëm politik që do të përfundojnë me një damk fort të zezë. Në fakt, askush nga ata që janë ngjyer shumë apo më pak se shumë në afera korruptive, nuk duhet të lumturohen apo hidhrohen, sepse asgjë nuk harrohet. Edhe pse kalon kohë, shumë kohë nga fuqizimi i disa personazheve që mburren me arritje, por lan pas shkatrim. Koha shkon, por jo këta individ fuqiplot. Të lindurit në një vigjilje të rënies së sistemit komunist, sot kanë lindur dhe po rrisin fëmijë me po të njëjtet personazhe politike që rrëzohen e riciklohen, si përpinça që nuk lëpin plagët e vetes, por ushqehen me plagët e qytetarëve. Berisha nuk do të jetë i vetmi. Të paktën ky është një perceptim disi masiv tek qytetarët, ose të shpresojnë të mos jetë i tillë. Peshoria e fajeve që rëndon mbi një popullsi anon herë në një krah e herë në një tjetër. Përjashtim përbën vetëm koha, çasti dhe statusi në të cilën ndodhen. Sa janë në pushtet e quajnë veten të plot fuqishëm, duke shkuar edhe në halucinacione se janë të përzgjedhurit e Perëndis që edhe kur bëjnë zullume e ka shkruar ai lart. Por për disa vende të mëdha, harresa nuk është për 3 ditë, si këtu në kallamishtën tonë nga ku nuk po dalim, por presin dhe kujtohen edhe pas 3 dekadash. Ajo që volitet për sot e në vijim, është vetëm popullësia që korrupsionin as në ëndër se ka parë, të mos përzihet në tifozlëk dhe etiketim për një kah, sepse rufet mund të nisen sërish nga Washingtoni, dhe nuk dihet ku do bien, sigurisht jo tek qytetarët e mirë.